që mos gëmoni se shumë se çfarë është bërë. Mm-hmm. Pa u kthyer pjesës tjetër të vrasjeve të cilët bëheshin me clearing. Që edhe kjo është një nga skandalet tjera që policia vazhdonte të jetë. Ata organizonin disa raste për të shkuar të bëjë ekzekutimin, ishin persona në kërkim, dilnin, organizonin, mblidhnin njerëz, grupe caktoheshin makina dhe prisnin njerëz për të bëjë ekzekutimin e personave të cilët i kishin kundërshtar, ndërkohë policia shtetit nuk dinte asgjë. Dhe kjo është problem shumë i madh që mendoj që është një i marr shumë i keq që është dhënë policisë shtetit, sidomos në rastin e metamorfozës. Por mos harrojmë se si rasti i metamorfozës ka dhe disa raste të tjera në prokurinë e SPAK-ut, të cilët janë duke u zbardhur për shkak se ka ardhur një dosje voluminoze e Sky dhe përgjimeve nga Franca. Që do thotë që në ditët e vazhdim mund të kemi më shumë surpriza se sa çfarë ka ndodhur deri tani. Sepse kjo funksionon për vitesh. Mos harrojmë edhe një gjë gjoj. Pse u bllokuar ndaj drejtuesve të policisë shtetit. U hoqën vetëm 3 ose 4 personave, u bërë vetingu i drejtuesve të policisë shtetit dhe është ndërprer. Kush kontriboi që të ndërpritet vetingu ndaj policisë shtetit? Dhe këtu kuptohet që vetingu policisë shtetit është bllokuar, çka do të thotë që vazhdojnë titullarët ndryshëm, drejtuesët ndryshëm të policisë shtetit të shkëmbejnë informacione, të japin informacione, të ndihmojnë grupet e strukturave kriminale, të ofrojnë logjistikë, të dërgojnë fugonat e policisë për të rujt në zona caktuar siç dilte në përgjimet e tyre. Kjo që pra do të them që shumë gjëra duke u thyr ky besim mes punonjësve të policisë shtetit apo zyrtarëve, sepse në çopsin i drejtuesi policisë bashkëpunon me një grup strukturë kriminal, çfarë pret nga polici më i thjeshtë, që është më poshtë për të bërë një verifikim apo për të bërë një hetim. Kështu që mendoj jo besueshmëria është thyer dhe për mendimin tim do shumë vite që të rikuperohet e gjithë kjo. Ndërkohë përgjimet e Sky çfarë do të nxjerrin në dritë flamur? Është folur edhe për familjarët e Ervis Martine që kanë dhënë një kod. Nga informacionet që kam, telefonat që është dhënë nga Ervis Martinet janë telefonat të cilat ai ka përdorur dhe i ka mbajtur në shtëpi. Nuk mendoj që ka diçka nga ato se çfarë mund zbulojnë nga telefonat e Skype për biseda që është bërë. Flas gjithmonë nga telefonat, por mos harrojmë një gjë. Unë vazhdoj të dyshoj për mendimin tim që ajo vrasi, ajo ngjarje mund të jetë po themi e stisur, por duke qenë që doli dosja metamorfozës tashmë dhe doli biseda që bëheshin për të vrasje me clearing, grupi strukturuar që është nga Shkodra, Bajrit, mendoj që mund të kenë edhe gisht në qovë se del versioni që Martina është ekzekutuar, për mendimin tim duhet të fokusohet shumë të grupi i Bajrave, për shkak se në qovë se ata nuk i krye një vrasje për llogaritë të ti dhe ky nuk ju përgjigj atyre për të bërë një vrasje, grupe strukturuar nuk ta fali një gjithë të tilë, për shkak të edhe të imajshit brenda grupeve të caktuar kriminale. Kështu që në qovë temi anohet fakti që Martina është vrar apo ekzekutuar, për mendimin tim SPAK-u duhet orientohet apo prokuria Kurbini duhet orientohet edhe ndaj grupit të Bajrave të Shkodrave, sepse nuk dihet cila është arsye që Martina nuk bëri ekzekutimin që i kërkuan ata dhe çfarë ndodhi më pas me Martina. Por shkak se edhe në informacionet e para që është dhënë, është duke në Martina të thojë që ka qenë në Shkodër dhe nga Shkodra ka përfunduar në Shijak. Por, unë dyshoj, duke qenë që thash dalin të reja, gjithuajsi çdo ditë, mund edhe të jetë ekzekutuar. Por, problemi është që s'kemi asnjë provë konkrete, s'kemi asnjë dëshmi konkrete. Por, nga këto informacionet e... Jo, nuk e preashton një asë mundësin që e të jetë gjallë, apo jo? Unë fakt kam gretë dyshimet e mija, për shkak duke ditë se çfarë personazhi ka qenë ai, se nuk ishte et sa për të kap nga person nga kundërshtarët e tij apo sa për të si thosh për të rënë në gratskën e tyre. Vetëm nëse ai ka besuar shokëve të tij, sidomos rastin e Bajrave apo edhe personave tjerë të Shijakut që mendohet që flitet disa informacione ja, që i kanë dorëzuar pran armiqve të tij të grupeve caktuara të ndryshme. Por duke qenë që ishte një personazh intrigant, ishte një personazh kathët, ishte një nga ato që prej vitësh nuk po binte në gratskën e personave që e kërkonin për ta ekzekutuar, nuk ishte aq e lehtë që të bie kontakt me Martinën. Për këtë kam ngrit dyshimet e mia që në atë kohë për shkak se nuk ka asnjë provë, sepse shumë kolegë apo edhe media të ndryshme kanë aluduar për video, për coptime trupash e tjera tjera, por që mendoj që shumica për disa prej tyre i bën edhe për shkak të klikimeve, thjesht për shkak se Martina
shtet dhe hajde burra të sajojmë gjëra edhe ndoshta edhe të shfrytëzojmë fantazinë. Por thash, duke qenë që janë dy pista, fakti i vrasjes dhe ajo i vetë zhdukjes, ende nuk kemi një provë konkrete nga cila anë do të anoje më shumë, por me zbardhjen e përgjimeve të ndryshme të Skajt, mendoj se mund të dalin jo nga telefonat e Martinaj, se sa nga telefonat e personajve të tjerë që mund të zbulohet në një detaj më shumë lidhje me zhdukjen e Martinaj. Ndërko, Skaj mund të hedhë dritë edhe mbi ngjarje të tjera, gjithashtu dhe dëshmia e Nureddin Dumanit ka hapur po themi një lojë të frikshme të bandave. Ne e thamë edhe më herët, ideja që policia shtetit në qoftë se nuk zbulon diçka rastësisht, nuk zbulon nga pendimi një personazhi, shumë krime kanë ngel pas vardhra. Edhe rasti i Dumanit është tipike. Në qoftë se ai nuk do ishte plagosur nga grupet të cilët kishte ikur dhe ende edhe sot kësaj dite nuk dihet se kush është personi që ka plagosur, për shkak kuria vetë nuk e ka zbardhur një gjëtë t'il, duke qenë që vetë u plagos, atër kjo ranë në duar të policisë shtetit. Pasaj, duke qenë që ranë në duar të policisë shtetit, kërkoj mbrojtje dhe filloj të tregoj se që pare është bërë gjithë. Operacioni u quajtë plumbi artë, pra, a që i rëndësishëm ishte i plumbë. Për shumë plumbë atartë po bëhen rastësisht për policinë e shtetit, dhe mua më vjen keqë se disa zyrtarë janë të ndershëm pranë policisë shtetit, po ka disa të tjerë të cilët e kanë sjellë në këtë drejtje policinë. Por, të kthehemi Dumanit. Dumani mendoj që ka funksionuar për shumë kohësh në tregun e vrasjes me pagesë, të cilët tashmë janë bërë edhe shumë, që është e vërteta, kanë galu gatin mbi 10 personat penduar, të cilët të gjithë ishin vrasës. Dhe sa letë është për të bërë vrasës me pagesën në Shqipëri, që është një temë tjetër që mund diskutohet, dhe kush i shtyn që të bëhet në marrin atë rrugë. Por Dumani ka treguar disa ngjarje të caktuara. Dumani është treguar pak i kujdesshëm, sepse në çdo rast thuaj se përjashton veten në ekzekutim, përveç në dy raste të tjera. Nëse raste të tjera thotë që unë e kam gjuhë, unë e kam qenë prezant, ose unë jam djenisë kush e ka bërë. Por unë nuk mund të them që mund të merret me rezerva, për shkak se shumë gjëra përputhen. Por mendoj që me zbardhjen edhe të numrit telefonit të tij, të cilën e ka pasur në Sky apo edhe komunikimet që kanë me persona të tjerë, se mos harrojmë se dosjet materiale të ardhur nga Franca për përgjimet e Sky janë shumë voluminoze dhe duhet shumë kohë që dy oficerë caktuar të rrinë të merren vetëm atë dosje zbardhjen e tyre për të orientuar, po themi, çështjet e caktuara në drejtim, sepse këta janë lidhur me të gjitha grupet e saktuar kriminale. Dumani ka bërë vrasje për llogari të gjitha grupeve thuajse. Çka do të thotë që në çdo bisedë të ndryshme të grupeve të ndryshme kriminale mund të dalë emri i Dumanit, por për të verifikuar atë shumë grupe sa ka në Shqipëri dhe për gjithë bisedat që ka bërë Dumani merr një kohë shumë të gjatë, për shkak se po rezulton që Dumani ka bërë vrasje për të gjitha grupet, si të thuash. Dhe të gjithë grupet kanë bërë, janë lidhur me njëri tjetërin, për të bërë një ekzekutim diku, për të bërë një vrasje diku. Dhe dëshmitë të unë themë, që nuk është që duhet marrën me rezerva, por që edhe në ditën vazhdim, telefonat për çështjet e caktuara, do zbardhën edhe vrasjet ndryshme të cilat janë kryer për esop të akmarjeve, janë kryer për fakt trafiku të drogës, janë kryer për edhe për korupcion, edhe për tendera të ndryshme. Është një dosje e rëndësishme e lushnjës, ku grupi caktuar kriminal përfiton tendera publik të shtetit, ndaj për bashkinë e lushnjës, e cila dhe në ditën vazhdim mendoj se do të zbardhë dhe do ketë shumë të gjëra interesante në rasin konkret. Duke përja shtu edhe rasit e prokurisë edhe qështjet e Tiranës ku janë të shumëta, sidomos edhe rasin e të bandës e lushnjës të lartë a gjivot apo dhe personave të ndryshëm të Tiranës në lidhje me bizneset dhe korupcionit në zyrtarve të lartë. Ego, dhe pyetja e fundit ka të bëjë me Arben Ahmetajn, kërë prokurori Sfakut, Dumani, tha se do të kemi të reja në i takimin formal me gazetarët. Beson se do të ketë një seriozitet në trajtimin e kësaj çështje? Shiko, për mendimin tim, unë kam dyshimet e mia për shkak se mos harrojmë se Ahmetaj ishte lënë anash nga prokurorët. Të njëjtët prokuror, njëri nga prokurorët që është i njëjti te dosja e Beqajt. Enet Nakuqit, ishte lënë Ahmetaj anash, nuk po hetoi çështja e Ahmetaj. U detyruan që të ndrojë prokurorin dhe çështja e Ahmetas të merrte rrugën siç ka marrë tani. Çka do të thotë që prokurorët e Spakut mendojnë që kanë luajt me dy porta në një farë mënyrë duke tentuar të evitojnë persona të caktuar. Mos harrojmë që edhe në prokurorinë e Spakut ka disa prokurorë që nuk e meritojnë të jenë aty, por që ja
janë aty tashmë dhe bëjnë lojra të tilla. Çka do të thotë që u desh që të ndrojë prokurori të merr dosja e Ahmetaj drejtim. Në këtë rast mendoj që duke qenë që janë caktuar prokurorë të rinj në dosjen e Ahmetaj, mendoj se mund të ketë të reja të fundit, por nuk besoj që Ahmetaj mund të dorëzohet apo të kthehet në Shqipëri për shkak se disa çfarë bën. Por mos harrojmë që Ahmetaj kishte tre pozicione të ndryshme gjatë qeverisjes Rama, sidomos me ndërtimin është abuzuar jashtëzakonisht shumë dhe dalin janë shumë kompani ndërtimi të njohura në Shqipëri, me biznesmen të njohur që quhen që i vlerësojnë mediat si oligark, janë të përfshirë në korrupsion për shkak të rindërtimeve që janë bërë pas tërmetit. Ahmetaj kemi të koncesionet e incineratorëve që del gjithandej. Pastaj është e njëjti sistem dhe mendoj që me ditët në vazhdim më shumë do ketë zbardhje në lidhje me korrupsionin që është bërë me tendrat e rindërtimit në Shqipëri. Sepse incineratorët pak a shumë janë të zbardhur, por pjesa tjetër që ka ngelur, po themi, pa u publikuar dhe pa dalë në media, do është pjesa e korrupsionit që është bërë me ndërtuesit për shkak parave që gjetën tek zyrtarja e Ahmetajt, apo edhe me korrupsionet e ndryshme që është dhënë për tendrat e ndryshme që kanë përfituar. Për të njëjtën skemë, mendoj që edhe rastin e, se po i kthejmë pak edhe çështjet të drave të shëndetësisë, mendoj që prokurorët e çështjes që kanë hetuar çështjen e shëndetësisë kanë evituar me dashje Ilir Beqan. Çka do dhe unë sugjeroj që të bëhet i njëjta skemë që të ndrohen prokurorët të rasti i Beqës, siç ndodhi Ahmetaj,